Ne po synonim që ashtu si që ju e thatë, e diskutuam për pare jo më larkë se sa një muaj, që duke filluar nga një korriku e tutje, Shqipëria do të kishte pikun apo fillimin e pikut të turistëve në Shqipëri. Por duke par këtë tendencë që ka qenë gjithmonë në të paktën 7-8 vitet e fundit, ndoshta kemi edhe një loj në thonjza të orkestruar për sulme të bregdetit shqiptar për të na hequr atë pak turizëm patriotik i cili kishte filluar që të riktheheshe në turizmin shqiptar pikrisht pas pandemis me forcë më të madhe nga ajo çka kishte qenë për para pandemis. Dhe ne kemi arritur sot që të trëmbim pikrisht ata që na kanë dashur më shumë. Pra ne nuk po trëmbim të huajt, ne nuk po trëmbim gjermanët, nuk po trëmbim amerikanët, ne po trëmbim shqip folësit. Kush janë shqip folësit? Kosova, Maqedonia, pra shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë, të Serbisë, të cilët e kanë pasur si target dhe vazhdojnë ta kenë si target edhe referim gjithmonë për pushimet e tyre. Për pushimet e tyre. Pra ne duhet të shohim sot që ne kemi të paktën 7-8 kompani të Kosovës, të cilat çojnë turist masivisht në jugun e Shqipërisë, pra në Sarandë edhe në Ksamil. Dhe pikërisht ky target group është një numër shumë i rëndësishëm. Në qoftë se ky numër turistësh do të ridrejtohej nga Shqipëria për në Maltëzi. Atëherë ne do të kishim një humbje financiare, por dhe në numër. Do të apo ka një gjas që ka filluar që këta turistë të zhvendosen Maltëzi? Është një do mund të ketë pasur një lëvizje, por në qoftë se ka ikur një familjar dhe është kthyer në vendlindje dhe dikush tjetër që e ka pasur më dyshje për shkak të këtyre gjërave ka marr informacionet e duhura nga familjari që ka qenë më përpara atje, është krijuar kjo marketing quhet word of mouth, pra ky marketingu që është përçohet me fjalë nga një klient tek tjetri dhe ata kanë vazhduar. Kjo më shumë është mediatike. Unë nuk e kuptoj që po luhet mediatikisht shumë keq me jugun, duke sulmuar, ashtu siç Skerdi tha, duke sulmuar në pikën ku i dhe më shumë sot. Në qoftë se i heq dhe turizmin Sarandës dhe Ksamilit, e mbyte. Financiarisht, ato zona morën fund. Dhe ndërkohë që qeveria rri në heshtje, unë shpresoj që qeveria është duke hetuar. Pra ne rrinë në heshtje, se zakonisht thonë që hetimi do të jetë në heshtje. Skerdi Lajdi qesh, të beson. Shpresa, vdes e fundit, e kemi diskutuar në përbaja, jam optimist. Po, së mos të turizmi. Por arrim në pikën ku do përfundoj ky vit kalendaristik, do përfundoj ky sezon dhe këto gjëra thjesht do lihen pas dore. Ne kemi diskutuar çështjen e faturave, jo më larkë se përpara një muaj apo një muaj e pak. Pikërisht, i kemi paraprir pa vedije kësaj situate. Dikush do të shkojë në një hotel që kushton 250 euro, pse do të ankohet pastaj? Ti e zgjodhe, nuk të mori njërin nga rruga me zor, dhe të futin në një hotel edhe tha, po bëjë 250 euro.